Kamera e televizionit të Bulqizës ishte në fshatin Kodrejdanit në njësinë administrative fush Bulqiz, bashkia Bulqiz, ku njo me problematikat e mprehta, sidomos të lagjes Qiraj. Banorët e kësaj lagje i shtruan disa probleme për zgjidhje, por më kryesori sipas tyre është uji i pishëm, i cili është jashtë çdo standardi higjieno-sanitar. Depoja ku fshati furnizohet me ujë ndodhet 2 kilometra larg fshatit dhe është e paizoluar. Përpasoj, në këtë depo mund të futet gjithçka brenda, duke sjellë edhe kontaminimin e ujit të pishëm, çka përthehet në një rrezik serioz për shëndetin dhe jetën e banorëve. Por problemet në këtë fshat nuk ndalen këtu, pasi prej vitesh mungon edhe ujvaditës dhe infrastruktura rrugore. Banorët pohojnë se bashkia Bulqiz ka bërë shtrimin e një pjesë rruge deri në hyrje të fshatit Kodrejdanit, por ata kërkojnë ndërhyrje edhe në rrugët e brendshme të lagjes Qiraj. Sipas tyre, sa herë ka rishi shiu, rrugët e lagjes bëhen të pakalueshme. Prej sa vitesh keni probleme infrastrukturën rrugore? Për zotin, keni nuk i pas problem qish ko borur sa se kadrë që ka bërë për ispërti e punës. Si mjetë do zotin e bon vjetë këtë copë, një këtë druni. Se këtë copë dhe e mo një tra, se të bje i shri, ke mo kjo, e mbleth këtë ujtë, vje ujtë për të poshtë, vje për kërkeja, e që këtë dhe mbleth këtë copë gjë fundë. Kura i shri para një dy tre javsh, dhe këtu poshtu, e buni ka zhëvorin. E këmë pasu me lapat prej këtë që poshtë, e dhe këtu me lapat u pasru, se nuk kalode, as ka kamë këtë hezja. Lese se vija, o ngështu këtë ke vija kështu, le ujtë, e vazhdi si jenë këtu salë, që? A shë gjë bon? Që gjë bon? Kanë thaë këtë bëmë, që? Kanë thaë këtë bëmë, kanë thaë këtë gjonët, le ujtë e pishëm vinë mërë, me të të lojë gjonë vinë mërë, bretë kosa kanë arë mërë, edhe bretë kosa, edhe të lojë vinë, thaë këtë posetë e zbëllu. Vetëm sa ujtë malë, do zotin nuk në kështë kështë një helmë. Me në shonë një helmë, ka të një hiku, maroj. Ko di unë zhe bëngë të zhe fjallë, këtaj bashkisë në ka thonë, me ashtru, dhe këtu, me rrullu. Edhe për ujtë e vadisë në ka thonë, me bëngë, shumë keqimi, jashtë dhe në shkeqë. Shë gjithë ka toni, gjithë ka të atinë e madhe, mund këtë vadit, i hje ka vadit, shë s'ka pikë ujtë, shë kanali, s'ka pikë në ujtë në ka. Lise ku vje, ku vje prej mali vjetë, hu të temi vend, dhele gjepo shë shkollë dhe lujtë, kë shkolla fillore gjepo shë dhe lujtë, e nuk di që dhe bëngët. Për zotja rrullat këtë ponë, për dim. Një tuba, da tre pjesë tonë, një vjetë të poshë, janë dy tuba, një në shkollë gjepo shë, shë e lje e temi në, një në shkollë këtu në kodrë. Që shë kipu seta, apo këtë dajgjën tonë, kjo të shamë rarë, kjo hape nërën 8, hape të 11, nërën 2 e nërën 5 darkës. Ka më rarë, se s'ka është duke ofenzorë, duke ofenzorë, se s'ki pjesë të hapë. Po, ta shosh mrenë, si a mrenë, a vëmë mrenë, a fundë të sesë, është a mushë me dhe ty e lojë për stiku. Se vje për nëjë, vje për nëjë. Na hi problem së shratë jonë ka ujte pishëm që është cop-cop. Në ratë par e dyta rruga prim këtër dandë e dhe në kryet fshatit, që e kime pak problem, se ka lënë në rrugë të baktive të gjonat që na i prishin. E dyta është ujtë vadic, që të meret ujtë dhe prinë këgura nëllë maltë, e të në vje këto se toka jonë ka tha. Gjithë këtë kam 16 dilim tokë, që e kam pa ujtë fare të thoshë. Vetëm një pikë ujtë sa me për ujtë pishëm, i fjallë që ujtë vadis nuk kemi. Falem drejtë bashkin, që ne ka pro rrugën prit në kë ura e re që i thomi na, e dhej në këdër dëndë. Ju lutem bashkis që të ne e bire gjadën prit në këdër dëndë dhej në krytë katonit, se kemi problem. Qëfar problemi keni ju si fshat? Ne probleme më të mund kemi hinë ujtë vadis. Këne ka 30 vjetë nuk ka vu dorë as kundë. As kanal vadis, as i dhe problemi. Vitin e kalum në bënë një copë rrugë dhe këtu po është e kretari bashkis, dhe për gjatë tjetër ju rrugën si që patë vetë nga ati kësitacionet dhe këtu a skandale. Ne duhet me ndru këto pjesë të makinës, sepse vetë makinës për e shqisim me lekë, jemo me pas në halë në ismonë, e patë rrugën si që të bënë rruga të poshtë. Edhe kanali vadis, këna prujt vadis vëjmë shumë, në si fshatë. Ujtë e pishëm e kemi marrë vetë, e kemi ujtë e pishëm, se kemi marrë vetë. A është i kontroluar? Jo, i kontroluar ujtë e pishëm, ne kemi marrë vetë si fshatë dhe dje që ata ku vetë dorë fshati, dje se si nga puna ujtë pishëm.
Po ujtë pishëm kje pas. Vëndëm problemi kërësore është kanë rruga edhe ujtë vadis. Shqisë si ja bo vendi. Vëndëm të shofë është gjinoft. Kje është 10 delim tokë, 1 hektare, mos e vadis shas njerë. Kjo është, edhe ujtë ka sa dush si për. Nuk ose vëjmë për ujtë, ujtë ka. Po, s'ka vë dorë kush më ta. Shumë problem ka ujtë e pishëm. Së do mos e pishëm ka në, është problem. So është i pak në lovë. E ru njërës me lekë të u ladisën mi fjallë për pikën e ujtë, po vadisë si është matë e problemë. Ja, shi vija, vija fratit. Rrugët një rrugëllu, kanë punu për rrugët, i kanë përmisu. Banorët thonë se në çdo fushat elektorale ju është premtuar zgjidhje problematikave të fshatit, por si pas tyre, këto premtime kanë betur në letër dhe nuk është bërë asë një hap konkret për zgjidhje. Banorët e fshatit Kodra e Danit i bëjnë apel bashkisë Pulqit që të bëjë investime imediate në këtë fshat për problematikat me të cilat përballen çdo ditë, teksa si më kryesoret rendisin ujin e pishëm, infrastrukturën rrugore dhe ujin baditës.